Cili është qëndrimi tani i ehli sunnetit dhe gjematit rrëdhë zotimit nda Jezid bin Muawijes. Cë është qëndrimi? A është i sakt, apo nuk është i sakt? Ehli sunnetit dhe gjematit thënë se kjo zotim nga Jezid, nda Jezidit është i vlefshëm, por i e kritikojnë ato në dy gjëra. Lazni duhet me ditë një mesele. Në qëfar do mënyre që e merë prisi musliman pushtetin, pasi ta stabilizon shtetin, ajo është pris legjitim. Po kjo nuk aludon që lejohet mënyrën që ka marrë. Apo kuptoni? Për shembull, nëse e ka marrë me kryengritje, nëse e ka marrë duke pre, duke vro, duke myt, e ka marrë pushtetin, e ka stabilizu shtetin. U kry nalo. Ska ma. U kry puna. A ka bo mirë? Jo. Themi ti nesër, kur do me marrë pushtetin, nuk bën qështut. Po e ka marrë, e merë përgjithsinë e për vitën e vetë. E stabilizon shtetin, u kryjnë nalësh. Nalën gjakderdjet. Apo këto se vazhdojnë, atare tankon vazhdojnë. Si në Egjipt që shvazhdu. Ro Mubaraku, erdhë Mursi, me shka ro Mubaraku? Me protesta. Kush erdhë? Erdhë Mursi. Qysh ro Mubaraku grushtet, ro me grushtet edhe Mursi. Populli u mësu që është populli, mi rëdzu për shtetartë. Apo vëtëne? Për atë arsye, nëse stabilizot shteti, ku stabilizot, u kry puna. Më thonë, kishte njës të tjerë si Ibn Omeri, për shembull, Zuberi, Ibn Abasi, Huseini, shumë më të mirë se sa mu bo Jezidi. Ibn Omeri, ej, para mena, djale e Zotë Omerit. Pse më s'me bo Ibn Omerin? Kritika e disa djetarve që thënë, kjo ka qenë shumë më i mirë se sa Jezidi kishte me qenë. Apo, ndërsa Ehli Sunneti thotë se kjo është gjë e re, pasi Muavija ja la, dëbirit të vetë dhe është e re. Më thonë, këtë është kritika, por nuk po flasim për prisin si pris që duhet mjë bindë në këtë rast. Ibnul Arabi thotë, Muavija nuk ka punuar si pas mënyrës më të mirë për caktimin e halifit, pra që ta bënte përmes konsultime dhe mos cakton të askënd, nga ta ofërmet e ti, më tepër të birin, apo aq më tepër të birin. Ai caktoi atë, pastaj njerëzit ja dhanë zotimin, dhe kjo juridikisht si pas shëriatit, kryet kjo punë se nuk ka dhe më thonë që lejohet mos me e pranu. Ndërsa si pas këndvështrimit të shiitve, ata konsiderojnë se kalifi duhet jetë vetëm i Aliut dhe i bive të ti. Në më thëmë, familjes Aliut, qka del pi familjes Aliut, duhet më konë pushtetar. Ska tjetër, kalife, jashtë, Ebu Bekër, Omer, Othman, nuk pranojnë shiat. Duhet më konë. Ndërsa mënyrën se si e ka lënë, Muawije, këta nuk e kundërshtojnë. Se këta këtë mënyrë e kanë. Në më thëmë, unë jem pushtetar, e lo djalin, mas djalit, nuk po e kundërshtojnë këtë çështje. Si kritik nuk e kanë. Kritikën e kanë që duhet me e qenë nga familja pejgamberit alayhis salam. Dietart kanë thonë që ndoshta është friksuar Muawija radhiyallahu anhu që mja dhon postin dikujt tjetër mos pa hin fitnja. Tash. Jo fisi filonit, fisi fistekit, jo unë, jo asi, e mos po përçon musliman, kështu që pjap djalit tëm dhe le të kryet puna më shpejt. Kështu e kanë komentuar dietart. Për deri sa ka qenë stabil shtetin kohën e Muawijes, atër u friksua Muawije që mjalon në dorë dikuj tjetër pos djalit të vetë.